Para ditë me diell dhe pas ditje me reshje shiu, mësoni si do të jetë moti sot. Dita e sotme do të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, orët me diell do të mbizotërojnë në pjesën më të madhe të vendit. Vranësirat pritet të jenë të pakta kalimtare përgjatë relieveve malore në orët e mesditës. Era do të fryjë në drejtim verilindje-veriperëndim me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metra për sekond. Ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe luginave, hera-herës fiton shpejtësi deri në 10 apo 15 metra për sekond. Valëzimi në dete I forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore 12 deri në 29 gradë Celsius, në zonat e ulta 15 deri në 34 gradë Celsius, në zonat bregdetare nga 17 deri në 31 gradë Celsius.